Çela në sken, syt me lot, fyti thar. Faturat me piano, shëndeti marr zvar. S'ka para për ilaçe, s'ka shpres në për xhepa. Bota po i shembet, po i griset jeta. Në cep tjetër Luizi, Marines me detyr. Uniforma i ri rënd, ka veç ngrirje në fytyr. Një marrveshje e pisët, një firmë në errësirë. Martohemi për leta, kemi jetë më të mirë. Ftohtësi në shtëpi si dy të huaj në një treg. Ajo flet për artin, ai flet për çdo shteg. Tension në çdo dhomë, debate pa mbarim. Një martes me interes, pa asnjë premtim. Ishte loj, ishte biznes, ishte vetëm një letër. Po koha na përplasi, na bëri diçka tjetër. Nga distanca e ftohtë, te lufta e vërtet. Tani jemi një, për këtë drejt jetë. Ishte loj, ishte biznes, ishte vetëm një letër. Po koha na përplasi, na bëri diçka tjetër. Nga distanca e ftohtë, te lufta e vërtet. Tani jemi një, për këtë drejt jetë. Viti rëndohet, Luizi shkon në front. Rëra dhe pluhuri, jeta në horizont. Ansela pret lajme, s'ka minat e ftohtësi. Çdo mesazh në telefon, tani ka rëndësi. Ai u kthye i thyer, me plage, me dhimbje. Ajo nuk pa letrat, po gjeti një rilindje. Maskara në tok, interesi u harrua. Kur pa sytë e saj, Luizi u dorëzua. Nuk ka më aktrim, nuk ka më arsye. Dashuria goditi, muret i ka thyer. Tani përballë botës me të kaluarën në shpinë, vendosën të dy ta mbajnë këtë makinë. Në për lek, jo për sigurim, tani jemi bashk në çdo dëshpërim. Nga renat e vërteta, rruga ishte e gjatë. Tani s'ka më kthim, as dite as nat. Ishte loj, ishte biznes, ishte vetëm një letër. Po koha na përplasi, na bëri diçka tjetër. Ishte loj, ishte biznes, ishte vetëm një letër. Po koha na përplasi, na bëri diçka tjetër. Nga distanca e ftohtë, te lufta e vërtet. Tani jemi një, për këtë drejt jetë. Ishte loj, ishte biznes, ishte vetëm një letër. Po koha na përplasi, na bëri diçka tjetër. Nga distanca e ftohtë, te lufta e vërtet. Tani jemi një, për këtë drejt jetë. Anxhela, Luizi, më shumë se një kontrat.